Mirëmëngjesi! I love you, Zibe, Zibe, ma sheni zemër, I love you, brother. Ju bëj thirrje, krejtve grove. Ik be ti, qa po ma qenë live me sa ba vesh sa hina. Unë hina me fol këtu, hini me fol presidenti, kjo ma qenë live. Ej, loj, loj, la, la. Muhammed Rasulullah. Unë ju morë me bo publike, të dini këtë ju gratë e botës, që Rasim Avdyli është fikal vetëm, vetëm me Zotin. Edhe ju bëj thirrje, ato që keni interes për Rasim Bobën, Kingun e TikTokut, lajmëron, o vlo. Lajmëron, o dolim një besit të shkurt e vogël. Po jo tëra për me njëherë. Krejt veta vet. O burr, ka shi gropën e bruhun. Qa keni më granim? As për keni kanë me morë. E, në unë një kosha. Hastrete pas këtë prit me një që Rasimi është apet vetën. Vala sot qia i një. Pasha familjen. Pasha Allah, so gruja po më shkru so mesazhe në ku mo nuk e besoni. O e hunë kësha zemë se do mesazhe në konë të më, në konë të mirë. Që janë unë, bili pa më kështime kesh. Kjo është e vërteta. Jem donë me bo publike që jem vetën. Më kajtë nona, apet. Rrinë nonën. E mëre djem. Po du me ju kallëzu diçka, pse shumë më llamat që t'ju, e, kështu, ja, ashtu, e. A keni po so kajke për mu? Kajke në për lajfa, dilko për shtë sëjke. Qa s'bëjke? A pishe që më femna, në fund të shinona. Ku sot? Kallëzoni ku sot, hajt. A që më të shtore asim, e mërë budoll. E mërë budoll. Por ata amanet, mos i besoni femnës, o budoll, o njësi të smut. Kajke, myti vetët e ke po ty. Po, ti e ma i miri, o vallahe, që shumë shtike në gjëna, o burë. E më shtini me kajt pa dje, kajsha si thmija për to. Ku që e ko morë veti, natë e ko morë. A pishe që të bën femna? A pishe? Ta shinon në fund, ta fut kepën, kërë të hajt. Për që ata amanet kur një jetë mësi besoni femnës. Femna që i konë, ruju, ruju se po ta qika një me nonën. Kajke në përloj, ha? O, du, kajke, kajke. Veç i fësha diku, ju bëj kishe po një me më do të qështë shumë. Me së ke vetën për ty. Po, po shfami, më më se... Unë e shkreti me nësë që budollës, një me për bëja shinon për mytë vetën. Pse ne jemi budoll na burrët, ne jemi të smutë o burrë. Na besojna, nuk ekziston ajo hiç, krejt filma. Të posh dashni, jo ora biloli min, mos dosha bisoj shtëpi e gjallë. Po dosha në tabut, gjenaze. Çfarë dashnije? Interesi. I pëlqej taraku, i pëlqej këtë morë mi bo, mi bo të natë mirat, me rrëtallu, me qunu për restorana, me qunu ato, po, as këtë gjeta i bodoll. Në fund, pam. Ku sot? Ku sot që kojke? Kallëzoni ku o posh familjen? Ma që shim në ushtini par dje me pi dhe me kojtë, në shi që që e lash rakinin, ma tu pa mën, tu vajtu merëm. Po, tu kukot. Ku sot? Ku sot në unë një shifra? E për ata, mos jap sharrë Zoti syt me besu se s'ka dashni më. Krit rana, krit dëllavere. Rana dëllavere pej sabah i drakshëm, veç besu që ta ka shina unë. Pasha që të sabah, vani shpeshi më fuaj, kështu po të kallëzoj për i me. S'ka dashni më. Ose interes, ose vet tutët vetën me nejt, edhe rrinë që ashtu si lëpt. Çfarë dashnije? Inshallah s'ta gjon tjetrin më të mirë. Tu ka shina unë, ditën e mirë. Që që bëni femën? Pasha Allahi nuk keni rrenë. Ta shërohet i shëk, një femën, qa bën shoku, shoku kurv, shoku pis të kish, ai shoku i posë dikush, qa bën këj posni, këj shtetit të punu të ta, pasha Allahi rasti vërtet. Ky pasuriku tash dashurohet, qa bën e lopa ja kudra, e len këto të shkretit, tash dhe që ka kajt për to ka unë e du, edhe ja kop shefin e vetë e kop njërin. Nga shkatërron njërin të familjes, se ai shefi edhe familje ka pas, ai çaj ka pas familje, po mos të foli për ta se të fleqia në unë. E për që ata për thëmë, runa, kur për thëmë, pse Rasim po thuti kështu, o Rasim, o budoll, im për ka provu Zoti me gjithçka. Qëre, ti je i mirë që tash, pa disa komat mirë se te, shia në unë. E ka kap shefin, ja ka shinë unë, ja ka prish tash edhe familjen që ka pos, Edhe ky ymeti shkreti rrugëve, edhe qështu qështu tash shino unë femna. Amanet kur njët me si besani. A është ajo Liza si dil ke kajke në për live? Ha, s'mujtë të ke gjithë natën më shtike, dhe se të ke live-in, kush po flenë të ti? La ilahe illallah, mos e naj shejtan dhe isha diku mrena. Po shë familje nuk e rrenë, të natën telefoni që i më të fkemi e lënë. Vi ke gjëra, mos ka e shketa. Ku është sot? A pe sheh që të më thonë tashtia? A pe sheh që o tashtia që ta qenë nënën, ta kollë zemrën, edhe mas në të gjumë pëllën. Nuk gjë, kush je. Që që kërë për i thonë? Runë se, femnës që tu e ko një farë, një farë magneti, shtu një farë perde. Si ti pëlqen perde, mos që është. E, në unë e qifra. Që ky rast më ka prek shumë njëni, I shkreti e ka pos, e ka desht shumë e ka desht, ça bën shefi vet, ja merr femrën. E prish familjen e vet edhe ja merr femrën punëtorit vet. Që që o femna, interesi që është, jo tash që e ka desht, ato, po normal, ky ka firmën, ka ato sendet e veta. Edhe ça bën, për një qontë, kësi qontë, që për qontë, lek fiton, a qa pidhe, nuk zbitën këtë vend hamomish, ja shenon këti. Për një qontë, lek fiton, a një telefon që ja ka ble. Pse kish këti punon? Ça bën shefi? Ja merr shefi këtë femnën, ja shinon në vete, se si ka bo këti këgjësh, po ja shinon në vete, se e lën tash e prish edhe familjen e vet. E që çaj që çaj bën femna, vetë kështu çaj bën femna. E të thon këtë djalin, e ja merr shefin, ja shinon në shefit, ja prish këtë familjen, edhe sot ja shinon në shefit. Qysh do na e vetë komenton. Këtu janë femnat. E femna kur gjon budall, të shenonën. E për ata juve majmunat kanë herë, që bëm thuni pse kështë pse. Veç jam një zonë. Majmuna! Hapni sytë majmuna, se jeni budall, i keni sytë e mshelt, jeni qarrue. S'po du me folë këtë keq, se këtë femnat në s'mundën me konë. Po që të raste që po ndodhë një qështu, po shalloj. Po. Respekt për femnat, s'po dhëmë se ju du shumë, po po du me ju kallzu që mos besani. Mos besoni, nuk e besoni. Ka i këtë të ditën ka i ke. Se më lake me lu me hup ritmin e lojës. Due, je ma i mirë. Ti, qysh je ti, ti na, ne na, o, ku, ku, vajtoj ke, si kur nona tona për para që vajtojshin, kur diçke dikush, e moj me vajtojshin edhe janë njeshin. Edhe atë mi njeke sene, ti mije, ti më ko për qafe, ti ma bjen kafe, ti më ke bo buk, ti më ke qitër për restaurant. Loj, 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 loj. Vi ki gjëra për saj pasharën. Nëse që na thesha, rrëshuj po do, qumë. Dhe zë dhe ke telefonin, me kom po fleti, a, pa flejt me kërkoni, loj, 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 shejtanat. Kë telefoni, një, dy telefone kam, një unë e lasha dhejza soj WhatsApp, edhe duke me flejt i shkreti me telefon. Ku o sot? Ku o sot? Kallzoni, hajde, dish ku o sot? Ku o sot, kallzoni? Ku o sot? Qëre? E i di si punën e vetë. Ma futi kepën, ma shirë në unën, i msheli këtë rrjetet sociale, edhe ditën e mirë. A pishe që atë bën femna, edhe na besojnë, po që ata për mos besoni. S'po foli për këtë femna, se nështë dikush prekë, këtu vjen keq nështë që po foli, që po pasha Allahi një tranu. Të du të ke, e mytë të vetë të ke. Komunist të kemi marrë kerrë, me hypë të ke kerrët, edhe me mytë të ke vetën edhe ty, ku ku ma shenon. Shi që s'gëzesha me hypë më kerrë me tonë. Po ma shenon, po mytë e dikun, për me ashtu dashë unë më besa budalla. Unë e beson njeri s'mund. E ku ku për neve. Nuk e beson një që do me thonë femna që po të bëj ka femna. Pasha dine i mund. S'po du me folë se të di që e kanë ministrat, po të të se s'po kam bëhe për to. E len burrin, frajerin e vet, fejumin e vet, e len fejumin e vet, Ma thëmë gjujë bëjë se ka rrugë të është në unë një qifra, pse me s'po plera? Pse me po mështi me të thonë diçka, se s'po kom që me të thonë, rebër e rahat më së ngucë. E lem femnën e vet, e lem burrin e vet, frajera që e ka, fejumin, fejum, po dhe fejumin atë, gotë vishë se s'jenë martu. Tu rritë zotë, po më së më shumë më lefonta, vllotë poqa. E lem frajerin e vet, janë zanë shefin, do më thonë shefi, i martum, Shpia, fëmijë, kejt, që që i bërë shefit, ja shinon në shefit, ja lon kryt, e mashtron shefin, edhe ja merr shefit, ja prish tash edhe familjen, edhe ju del problem këtij shefit me këtë punëtorin, edhe që që të bën femna. Po thon për më si që të bën femna, o zot, unë mos i nxof sherri femnës. Doshit besoni, doshit mos besoni. Ama po ju kallzoj si mos i besoni femnave, runu respekt kam për të tonë, ju rujtë Zoti, ka shumë femna të mira, shyqyr që s'janë krejt njëjtë, veç pasha Kuranin, po ta qika, nan, po të metka. Mu më shtini pa dje, pa që dje, më i shketi ja nisa po pi, sherri saj. Kaj, aja kaj unë, vajta. Kjo më gra pra më kom flejt, mu ka kfjell kështë. Kur po më bjen men që më bojka, ja, Unë e që që këtë kush kam që ta hon kisha zami. Ah, mos e puq! Pse pe puq ti? Haj, ku, ku për mu. Telefona që janë, femna ish rrot sops. Unë për respekt që më gjeshin gifta, pse unë jam gjesh në burr. Unë gjumë dikush gifta, do të me poq, falë nderit, ta hon kisha zemën, ta hon kisha kthizën, ta hon kisha dorën. Pse njëri po më gjumë gifta, pe shtirë në jone. Mos e pa! Te tua, të më bëti mu, e, no, jo, që pa bo sen të shketi, unë pasha familje. Bisha me flejt! Kërk telefoni, ka dy telefona, i shpis telefoni, të hendi, detër hendi. Me kom po flen? Që ka të zëma dhe këti mu shpi me të njëjë, me që bata, e qikë më në vetën jam, jo. O do fke me dhejs telefonin, jo the ke veç kena me flejt bashkë. Edhe më kënëjke, Nina, nona, Nina, nona, për për kuni, rasim burrin të merr gjumi, a, rasimi u knaqke. A, po më dam kje mirë, ku, ku, që ata këta kje. Si për dollane, ku, ku, për mu pasha që kom gjallë, dekën në kjo. Ku është? Ku është, kalzëm, ne, sot e ka tjetër kush në gji, që jenë, unë. Hajde, bopajt. E, rëpë t'ja qifsh. Që që të me thonë? A që të me thonë, që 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 fa bëllakish në besojnë në gjithçka. Bëllinot janë kom ati kobrës, po mirë pas ka pos kobra, jeti budalli, kjo është shok jam. Kjo lëtë e krokodilët e ke ko. Pasha familje që se ma bëjke kobra. Po më vike që na i shkreti. Tej, no. E ka shumë shumë raste të tjera, respekt për të tonë, po nuk dina se çfarë është dashnia. Nuk njerëzit të të kanë. Po shyqyr Allah që u kthy të familje vet, që u kthy të fëmijë vet. Unë jam i kënaqur që nuk kam kthy në shtëpi vet familje vet. Amo ama net pja vlo, mos i besoni. Mos besoni kur qysh. Po shkak e vërtet njerëzit kanë me pak probleme me kryt vet, edhe kajnë. Edhe janë artista. Ta qin nonën, po ta kallkan jetën, ta prish jetën, ta prish familjen. Po juve kështu motra ashtu që kam po shumë vëllazët e mi, mos i besoni kur femës. As femës as burrit. Se s'po them tash veç femna, se gjunam jam gjithë veç femnat. Po edhe burra ka që janë të poshtër, janë të flliqt. Janë të pabesë, që s'të bujnë. Pasha zoti, nuk kemi rrë. U konë dikush që s'po du me folë, po do, mund, mund, i kisha prej durt, i kisha prej kryti që e qikë, po që si senësh. E vejume, qike sjashme, u konë qikë që gatujke, qike zoja e respektushme tana. Qa bën? Ja kop shefin burrit vetë. Ja shine unë shefit, ja pri shefit familjen. I shti këta dy tash edhe mbele, edhe qia në në, shika, tash ja qiva në, goti e hupi njëri firmën, familjen e hupi ishte ashtu, pse s'e lëshej mo. Edhe s'guxon më njëj. E la të fejumin e vet, ja mor shefin, ja qivë në mor shefin, ja prishi familjen, tash i kënë me cipelat të ditë, me marina, me budllakina. Edhe djem, Por i cup, mish kuku për neve që i bojmë na veti, mashtrohemi na mashtron dikush. Pasha Allahin, po, pasha Kuranin, po. I rujtë Zoti veç, mani mos i, mos, mos i besani bre. Dhe që të mund rasim, kjo ty dan, njerëz, do rasim, mos e gjina, kjo ty dan, që po bën kjo mas teje, që e ke bo. Aj, ato maru filma mu, hajde bob, hajde. Hajde rasim budalla, hajde. Hajde rasim budalla, e mërzitë për rakiti, qino në vete, në është të lëshon zemra një ditë, për filmat grave. është rep të shpis për. Kur po më bjen men, par dje, unë që të zi sa spina, që që ratova, më shtina e me pi, të vajtu të kajt për mu. Edhe në të besu budalla. Të besu e basharat. Veç që ma dhe keni grynë e karte, po, a? Veç të grynë e karte me të dhamë në ty, ha? E që ma ngupja vema. E, në, një si Pa i gore, po them, jem bo budallë më duket. Pa shak këtë famë, jem bo budallë jam i trend. Një mund që të dy sem, dy sem e s'pi kuptoj. Le ma the ke telefonin qel. Ma më qysh me ta lon telefonin qel gjithë natën. Nina, nona, pë, pë, kuni, po më do këtë penisoni e soj rasim, burrin të me merr gjumi, qia non. Hajde rasim budalla, hajde. Flaj rasim budalla, flaj thmija që, e qia non. I besojsha. Unë të shësha, aja që të hala, të më këshyrë, i loj, loj, lala. Po shak këtë familje mashtini të Ku, ku thesha që i bona veti, ku, ku për mu që i bona veti. U mos hajde, jo veç kumar, ta kum, veç kur e paj që kërk, e të dera. Erdha dhe ty para shumë, as po gëzuhesh, a? Qysh me më gëzu më i qikë, kush ta marrë bonet? Qysh me marrë ti, pse më i s'kallëzën ti marrë, pse qysh vjen ti kështu? I para shumë, thash që ti gëzuhesh, ti s'po gëzuhesh hiq. Qa pishin as më gëzu më kështu, shpejtë të drejsh. O, ku, ku për mu thesha që i bona veti. S'disha që me bojsh kreti. Isha me lukë që po bona me atë kijën gjeloze, s'kish kush që e nalë, veç kur e më shojke dilke pe live. Pa i bo sa më djatë, unë artist TikTok duhet me bo diçka. Aja, pet, nuk më la ke rahat. Qia, drejt, në. E po gjata për mos besoni se s'ka të shti, këtë janë rrena, këtë janë të lëvere. Kur kush kërkon e setën, kalë mirë, edhe ti është të të zoti. Shala zoti runë të tope. Po, runë se orë në situatë shumë e keqe, pa i garë për dhëma. Pasha Allah, në Allah që pjo bebe. Orë në situatë shumë e poshtë, shumë në situatë e flishtë. Kush konin mos e dënë. Shkurta ku je. Shkurta Selma, ju përshëndet të dyja, ju përshëndet i madh i vogël, kështu që me gjesi për të dhënë. Kom flejt, jam kfjellë dhe jam qu. Amo, a përshe që për dhënë që për të më dhënë që të këka jeta. U lëndova, u lëndova, u lëndova, u lëndova, se shumë besova. Mos besoni amanet, a keni të tonë. Mos besoni se qasht njerëzit poshtë që ka që këtë botë nuk e dini as vetë. Si burrat, si femrat. Po lutë ju zoti, shala zoti, ja fshënaj njeri të hajrit, po ju naj, naj shejtan, naj dreq, të merr në qafë, ta shkatërron jetë, kur po them duhet mi hap syt, duhet më ru shumë. Shala Allah ju run juve të mirëve, shala zoti me juve me familjet juve, po run mos i besoni kërkuj. Pasha Allah, ta shkatërron jetën, të shkatërron. Po që ata kur po ju them juve grave dhe juve shumë të njerëzve që të runë se një gabim e shkatërron këtë jetën. E bjen njeri pej Kosove të fijume vetë. E marrë shpi. E merr me shef e prezenton. Nina, nina, e sheh shefi kjerën e fort, do varë lanaca, do kërk. Ja thirë shefin, ja nëcan shefin. E lënë të fijumin, ja shinë unë shefit, tash ja ka shpin, ja prish familje shefit. Edhe e lënë këto, sa ka që, tash që ja lënë, e ka shti edhe luft njoni me tjetrin, që që të bën femna. Veç shumë i mirë, po që ata hap një sy të djem që më bëni. Se për i cup, për i cup mish, për atë birën e vocër, ja shina në unë vete dhe shkatrojmi, këtë jetë të, të mashtron, të kam, të shtin gjyna, mire pas ka pas kobra, Kur më bjen në ndonjë kë kë ka u të trenit, ai budall të kë. Sa kjo po të hiç troj. Unë i besojsha, ma bre kobër se gjënaj thësha. Ma bre kobër mos ja bëj kështu. Mu më dhem kjo ai kur folke. Pse më vish krejt i mashtrona, mu mashtroj me një sakos, me një me një me një sako mashtrojnë. Pa, pa, e i mos më që live-in, kush jeti që mos që live-in. Mos kesh një pasha loj, pa. Që të më thonë femna? Provon, provon, kur se gjon, kërk. Ti e non, s'bën e sop që je njeri, bile. S'bën e sop që je njeri, e për ata hap një sytë mirë. Mos besoni kur gjë. Këtë dëllëver është, këtë mashtusë. Unë po shtësojsha për to. Unë po isha këto kriminel, kështë bandit, kështë vetë sa mi rrit me dhënë fomë. Ma bëjshe njerëz, po njeri, mos bë kështu se ti po jet keq, që po ta fut këtë ja ba nëse si gjëna thësha. Të të bën famë se. Menojsha edhe që e ka për famë që janë unë bile qata të të ka me hongër me pi në shpi vet. Ka të thmi dhe isha bile zoti më bën mirë. Ma mirë të përsësojnë vetën me to, që ata thmi kanë me hongër me pi, Allahi me shpërblen mu nështë, qatë bodalli. Sa njerëz më të më të marrun e vetë të bo marina këto të bo filma tri fore. Këta kujtë të shikit për i me, këta, këta budallët e mi, edhe më lysha kuë që, dhe, për kalzën drejt. E za, po e këtu, kërk, këta var, asimi, var, meme, kërk meme, dhe asoj 50.000 followers-a, për një muje gjysë. Në fund, ku e zët? Kalzëni, Rasim, qa pi bëj të ishi ti kësaj? Mos e gjina kjo ty po dënë, Rasim ti plashë zoti syt. S'ki me gjetë më të mirë. Ani, Rasim po dolla, ani, se ta... I nënën. Qa ndodhi tash? Qa ndodhi, a po me ditëve qa ndodhi? Ju femrat mos më keshni këtu hupni për këtu Bile ju do që ma kini shurdhu bëthën Do dhe privatëm shku ishin A po me fol me ty Që ish për ja bon kështu Po këtu ishin lëpë që këtu se dishin ku gjesh Rasim dhe kisha për i bën ti kështu Qa i bona? Qa më boni? A për ishe që është ma qivë në unën Qa u bota është ka zëmi e mu Hajde Hajde përgjigjit ju Jo një me kudra të TikTokët që më shtë thonë Hajde Kallzoni qa ndodhi tash Ku është sët? Hajde kallzoni ku është? Të kop tjetëri gji, për ha bë dhe për Rasimna, po! E, më qika, e, ja marrëf, zëti, ftyrën ja marrëf. Po ata i kemi lem një ratë, mos, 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 po që ata mos, mos, u budoll, unë jam tiktoker, unë e luj rolin të, po unë, ajo ma shqivnon edhe mu, ma blejti edhe mu kryt ma lajti, se je juve. Po që ata mos besoni kur hish njetë, kur gjë. Po dalë peshtujt, se jemi edhe në Facebook dhe në TikTok në dyontë. Ikni lem një ratë. Po që ata theshin qysh, po theshin në vesh shqiptare, se s'martojnë ndryshe. Rasim theshin, Qysh po hin gjinati kështu, pse? Pra për bili, ma mirë me marrë një shqiptare që ta shinë unë, se një atë hujë, në hujë kështu që ta shinë unë. Ikse që, ikse, ikse edhe mos më fali mo, kur një të juve mos më fali. Veç janë një zonë dikuj, ko me dëgjiru që të pasha familjen pa. Ikse, këtu me kontë mira, se shinë unë burrit vetë, E marrë të une. A një budall ju. Ju po kujtoni, o, o njerëz, o njerëz. Ju po kujtoni që ka që... A di pse po vjen nati? Pse po shtërsova veten, bash bona gjithçka, veç për mi dhonë fon, lusha të li faroli këtu, edhe mas mbrëm ti ta rost, lak, lak, ti të një mirë. E për ata mos besoni gjithçka, mos besoni kur gjithç. Mos besoni se sot çat shtirë që orë ti nuk e besoni as vet. Sot është çu çu po një çu ti gdha. Ja, i kam dy fëmijë, që s'pe kallzoj se s'po të mongur bëdha për to. Në rasim të du, ti je njeri i mirë, pa ki probleme alkohol, po me mue, ti ti ishe bo, mret kisha bo në ty rasim, se ti je i ëmël, ti je kur të shoh ty të folë, nuk knaqna me ty. Po, po, Rasim Bodolla, hajde loja kryt Rasimit, hajde, jo, në, të më la matë unë për telefona. Hajde, baba, hajde. E qa ka ndodhë, thash më i motra mes ti mes burritën. Ah, që shuj më së vetë, se se di qa koni i poshtëri. Qa koni i flishtë Rasim, ditë natës. E në zasha të folë, tinza, mikën kënena, nene, po, hajde, bobani. E një bobani. Knaqet me to, ma ka maru edhe thmi me to. Dhe te qatë moment se ka tu, oj, për të që ka rrejë fshanon me këtë live që po ma qanë. Ik, se s'të marrë kudra, ik një. Këta thmi, thash, a ke bo me burë tonin, a me kujshi? E kështu që konë atër, se mas ju konë qa që kje që i poshtë me i motram. Trujtë zoti me i motram. Po pse me i motram e lashe me ta bo një thmi? Po ndoshtë porin, po dytin, pse ke lonë edhe dytin? S'di valla, u habitsha, u habitsha ta kakoj të rokën, e ta shikeshe, po. Ikni bre, ikni. Ikni për i mesit dhe të gro budallica jeni. Bull budalli jam une, po jeni ma budallica se une. Shia në unën. So pe keni dikon të mirë, ishe dhe burrat. Pse ke lon? E kështë pja qi kurvën e nësë, kjo kurvë, kjo kështu ma ka bo, kështu ma ka bo. Po ti u rërën. Pse bili, pse pas e ki ditë kurvë, pse ke nejtë me kurvë? Pse vlo, s'o konë kismet, jena do, po më njoni, më kallzu, ja kjo ka një poshtë, ja kjo ka, o vlo, kam do, së ka pas dashti, më, u konë të që ato ditën e mirë. Pse me poshtërsu njoni tjetërën? Për që e poshtërsoni njoni tjetërën? Ta roku thuj për kena që me ndru, oj, Po i qikë, shu të shqip. Që ti mos kujto që i pari nashta është i keq boll. Po vallahi edhe i dyti që ashtu ku me dalë, është edhe ma i zi. Po shoh familjen më. Jo ma ka bo kështu, jo s'ma ka bo kështu, jo kështu, jo anina, jo kënina. Të marrë të kanë. Kush është për me hinë qëtë? Kush është për më orë që dikush, po jo me në shumë, në vëllëm du me në fondu. Të dua, sërëse. Ne, ne, ne. Të dua. Edhe në ty të dua shumë të rujtë zoti. E rujtë zoti tonë. Silma, ku je shpite? Mos kesh Silma, se edhe ti, edhe ti ma ke bo qështu ta marrë rrëftë zoti ftyrën. Edhe ti më ke lonë me vujt për ty, po ikë. Edhe ti hiq shike mirë si e Silma, se edhe për ty ku vujt boll edhe. Hmm. Ikni se s'du me pos pa higare. U pa shaqit sa ban o ko dashni. U pa shaqit sa ban mos besoni koq. O vallahi kejt rrena kejt dallavere të koka. Në në kesh kesh. Mu pas guti mu shpirtja, sot ishte të kishe ka nona thmive të mi. Edhe jeta të kish bo si filma, po që, Qa me ba, së më gove, mu që janë. E, si shok, e, si shok, unë të kum desht ndryshe. Unë e kum desht ma shumë se shok. Shumë më ke pëlqy, shumë e kona amal, gjithë e kona amal, gjithë kum, kum të pos një dashni ndaj teje. S'ma ke ras, s'ma ka dhanë pasharat. Që janë. Dëshë me shku me grabit me një në kona i mile, mile. E Mili dhe ke merë ma tu, o Mil, o qysh o Mil, dhe me shku te puna me kop, që të një më pe kalzej një rast, dhe me shku me kop te puna, kep, me të fut gipek dhe psh për në verë. Qysh ka po semën dhe gruja, ku ma ruaja, nuk konë dikush që të këna fol privat, u këna shumë të kesh. Me i që Bravo. Bravo. E në Si di më kush. Mili në shok ka nervjen që të më matë, tja si di. Po atëherë kon life ndryshe. Atë si hisha më ka 3-4.000 vetë, që tash po 400 vetë, 500 vetë. Ju falënderoj ju ishte në Facebook si këtë. Ju uroj një ditë të lumtur të tove, ju rujtë Zoti të tove. Pak edhe pak hajgare i bëj, për dhe gjysa o për i me. Të kini me dije që për ata që runi familjen të juve, runi veten, mos e, mos e mashtroni veten, për shkak se mashtroni shumë edhe bojna shumë gabime një tonë, po një kryesorja mos i besoni kërkuj përpos vetit. Kalofshit mirë në Facebook.